Po pres djalin të vijë nga shkolla. Sot ishte ditë e fundit e provimit, ditë e fundit e shkollës, se mbaruan. Erdhi, prit një sekond. Ja. Po se ki zimi e të skredimu. Ide. Për të shumë. Ja. Pellk. Hajde këtu. Lozni dhe, dhe edhe juve ditën e fundit e shkollës bujelo, do me thënë me ujë. Ja, djalit tim. Kjo e zeza të të nxjerrë ngjyrë tek pantallonat e bardha. Ku vetën në atletë, hiq atletet. Nuk mjafton që kemi hallet tona, kemi dhe këta. Më thash më blente një bukë. Ba të shkoj se që bukë bleu. si punë fëmijësh. Kalojnë, oreo fenët, e mirë duket, e mirë.